shikuar, su rikthyem me pjesën e fundit të emisionit, edhe sigurisht që e thash edhe më herët që i kemi një bisedë shumë interesante me realizu, me një 13 vjeçar i cili ka super talent në muzikë. Është këngëtar, po mbi gjithasht instrumentalist, luan me synth, me tupan, edhe është pjesë e dasmave bashkë me babain e tij. Sigurisht që për diskutuar për këtë edhe shumë çka tjetër në studio e kam Aulën Kryeziu i cili është bashkë me neve. Mirëmëngjes Aulën. Mirëmëngjes edhe për ju. Kënaqësi që jemi bashkë. Faleminderit shumë që e ke ndarë kohën prej pushimit, se tash jemi pushim pak para se më janë para dasmave. Edhe më ardhmë në emision. Qysh po shkojnë këto mëngjeset tua zakonisht në pushim? Po, në pushim po shkojnë shumë bukur, si të ha mëngjes. Shkoj direkt të muzikat, të studio, bobitem, luaj me synth, me tupan, po ashtu provoj ndo një këngë. Po, pra që tashtë po je, po kishë shumë ma shumë ku mu marrë me muzikë, më përshim, a? Se kërë në kohë gjatë në shkullë, kërë në kohë, adin, më shumë i balancu, po... Më fështirë. Po, e ke pas më fështirë, se ke pas detyra, edhe orarin shkollë, edhe shumë angazhime. Fillimisht që shkoj shkolla, e ke përfundu klasën e 8, edhe gati edhe një vetë edhe sigurisht që mandej ka mëndru krejtësisht për ty, mirë po që shkoj gjithë shka, që shkoj këj vetë shkollor? Shumë mirë, shumë mirë. Edhe më mirë se që e ku mëndu. Super. Aulën, 13 vjetë, me pas ka të shumë talente, me ditë me i rasintën, me ditë me i ratupanit, edhe mbi gjitha me marë pjesë në përdasma, me ta besu njerës, me bo muzikë në një event ka që të madhe dhe ka që të rëndësishëm për dikën, është shumë e madhe. Po, që i vogël e kam post në qef këtë profesion, e kom një këbovin tem, cilë është që 20 vjetë muzikant, edhe më spori më ka lindë idea për një tupan, më ka lindë dëshira, edhe gjithë saher shkoj shumë të një shiturë ose të një dyqan viglave muzikore, gjithë shkoj shka ka una tuponit. Të ka të hek, pra. Po, edhe ma bleti bobi një, që e falendere shumë, edhe tani kur rrita dhe pak me bleti një më të modhe. Po, pra kjo nuk është tupani parë që te e kje pas? Jo. E ke njës me një krejtësisht dvogel, është ta? Dvogel, tani qështu nga për festa familjore, tani edhe pa kur rrita, tani nga për dorës, ma e qështu. Po, kush e zbuloj talentin? E fe që janë, i ke qeni interesu me shku të babi, me ndëgju, për shambull, me muzikë, me ndekë, këni shku për vegla, ke shku me këqyrë, po, kush tha që, hej, Aulën, ti ki talent për muzikë, nësë jam ero me muzikë? Po, babi jam gjithë, e ka vrej se gjithone kur për shumën në përdoshma kur vishin do atas që i vishin tuponit gjithë shkojisha i thejisha banë miro njëherë tani tu rritë edhe tu mësu aqë ma shumë. A të besojshë njerës kur i thejisha banë vishin njëherë me i ratë tuponit? Po... A thejshin po ti i vogël bre? Po më thejshin po... Si këndë gju, ke vazhdu me punu të fuqeshëm për ty. Qësh kanë qenë fillimet të tua? Ka qenë e fështirë me mësu në njërë profesionale? Fillimet... O, për shambull, mu më doket që vëzhduhet me i ratu pani që ato dhe sin të dhvesh me i prek, po tani kure me ndonë, ti dush me kriju një instrumental me to? Po, në kërë kam fillu miro sintit, jam edhe një kurs të muzikës, që në mësën ashtë në tore i Petrit Krasniqi, që falindere shumë. Edhe për shëndeti, më ka dukë mu njëherë shumë e letë, po nuk ishë edhe bashkë. Kur i në seriosisht kësaj punë, e dule një qënë punë tjera. Qëka kujton prej fillimeve? Sa ke punu për shambull? A tu ka dosh me punu shumë për me arritë me imësu këto? Po, me sëndë jam të punu shumë tipër, edhe me të panë mu ka dosh me punu. Nuk jam dollë korë. Për shambull, kur ke fillu pasaj me shku në përdasma? Kure ke marrë guzimin që me qenë bashkë me babin? Edhe kure ke marrë dhe babin guzimin që me thonë që hajde se përshkojna me një dasë? Po, kam fillu, babin jam ka thonë hajde, se ka dit edhe akonë shumë, e ka dit se une jam talent për këtë punë edhe më ka marrë në përdasma. Po. Edhe tani ka shku gjithë qka shumë mira. Po. Cila ka qenë dasma jo të e parë që ke shku e marë men? Dasma jem e parë princesa. Po.
Edhe tani ka qenë një dosëm familjare shumë e madhe, qështë të kanë prit njerës, kur të kanë po qekon i vogel edhe që ka të ishen? Shumë mirë më kanë prit. Edhe më kanë prit se e kanë gjoft edhe babin tem, edhe ka thonë që djoli këti muzikanti, kështu. Po, edhe për shambull, qëfarë muzikë kërkojnë ma shumë me lujt në përdasma? Muzikë talava. Ma shumë talava. E ty qëfarë të pëlqenjë? Ma shumë populore apo? Pëlqenjë edhe populore edhe talava njëjtën kohë. Qëka të lypi njerës, ta? Sëpse muzikanti sigurisht du të mu përshtatë edhe me shijet e njerëzve pas taj. Qëfarë ndjenje ka qenë për ty kur ke fillu me shku në përdasma? Në përdasma njëherë me të panë edhe ka qenë një ndjenë kështu se marshme. Edhe kom pos emocione normal, po tani tu u rritë, tu fillu mu më hikë emocionet. Po, tasht a ki e për shambull na emocionës e stres kur shkan, apo tasht je, okej, ja ke marrë dorën se ki problem. Okej, tasht jam super. Po. Kurina të dosmat, a luna diçka ndonjë instrumental edhe pasaj vazhdojna me folje edhe për pjesën tjetër. Po, s'ka problem. Bravo. Pra, kryesisht janë këto muzika që i lunë për dasma? Po, shumë, po ndërshtu i bona dy piktive. Po, sa është problem me mësusin të nësepse une gjatë kohës që po të shesha, do më thonë, prekshe gjatë shka, gjdo pull, sa nalë, sa por, sa u dashke me majtë ritmen? Sin t'i ka shumë punë edhe do të me përkushtu ma shumë. Edhe shkoj një kurs të muzikës për sindë. Sot është dosht me mësu për shambull me tupanë, mësu me sent, me lujt? Po, ka dosht e një kohë, për shambull një kohë, nuk ka kohë edhe shumë edhe arsintori jam aqo ditë, sepse nuk ka kohë shumë kohë e gotë, pa kohë shumë e shkurt. Pra, për një kohë shumë shkurt të ke mësu edhe, do me thonë edhe për arsintori në tonë të kursit, të shdo këtë që ditë sa shpejt të ke arrit me kapë. Për shumë me sinë për 5 orë, ku më rritë me kopë shumë. A po, super. Po, sot duhet me ushtru në shpe, me praktiku, sepse nuk është në base dhe shumë e thjeshtë me u bo muzikantë, është këgja, dënë shumë punë, dënë shumë përkushtim, edhe dënë talent mbi gjitha, edhe duhet me punu shumë. Nuk është, për shumë, të veqë me arsintin edhe hajtë e bëni muzikë. Po, shumë do të mi përkushtu edhe shpoko 2-3 orë do të me nejtë. Po, para sintit. Para sintit. E me tupan? Edhe me tupan. Për shambull, qysh e keni këtë pjesën e dosmave? Qysh e ndoni? E keni edhe tupanin edhe sintin të përshima? Edhe qysh, njëherë me sint, e bëni kita të atmosferën, tani për shambull, kur është qifti ose diqka, shkëni me tupana? Po. E hajda, luina diqka me tupan? Po. Hajde. Sigur. Shohem.
Bravo, Aulon. Falinderit shumë. Cilat pëlqen më shumë, Aulon, ty? Cilën e ki kështu për qefe? Për qefe kam sintin. Sintin e ki për qefe, edhe pse me Tupalja ke njësë maskore, a? Maskore, po. E pse sintin? Pse sinti me tërheq më shumë, ka vollet ndryshme, edhe nuk ka fund kur. S'ka fund kur, mund është mësu gjithë qka, edhe me lujtë gjithë qka. As të poni nuk ka fund kur, vishë sinti është me mirë. Po, ta është për shambull, në përdoasma jeni vishëti edhe babi si grupa, po? Po, edhe Gjogji jem. Edhe Gjogji jot. Qysh ju presin njerësht? Shumë mirë. Cilat ju në komentet mas shumë të që ti kam po njerësht kur të kam po aty edhe talentin tonë? Në për rritë sociale si në Facebook, tu rritë sociale, kam shumë komente pozitive, kam lavdota prej familjes, për rritë e tim. Po, përveç muzikës në dosma, ti ushtron edhe muzikë të tjera, po, që i praktikon zakonisht në shpe ose dikun tjetër. Qëfar për shambull, qëfar muzikë tjera të pëlqenjë për me lujtë? Për shambull populore, këtu, nëj baladë. Po, Aulon, te edhe kënon, je edhe këngëtar, pra talent i gjithan shumë në muzikë. E ke publiku një kënjë? Po, e kom publiku edhe kom bënë të studio plisi edhe se përshëndes zotëri Gjembal Gjembuqi edhe tash edhe këngën e dytë jam... Tu e punua? Po, ama dhe tjetë surpriz për kejtë rrethën tim. Po, qësh po mune shmeja dalë krejtë këto punë me i kry, edhe në shkollë, edhe në përdasma, edhe praktikën që e banë, edhe kursin e muzikës, edhe me kënu më ndej, me bo kontë? Unë kam arritë me i balencu gjitha, ta është se akon fund i vitit, kam arritë, tana mi kapë, mi nëzonë, edhe muziken, edhe shkollën, edhe të ponin e kejtë. Po, kënga jote e parë që e përmende, për që ka bëhet fjallë, që farë kënga është? Êshtë Haredin Poshën. Haredin Poshën, e ke këndu do me thonë, edhe e ke bo gati edhe është e publiku në tash. E kënga e dytë përdo me lonë surprizit, përdo me publiku diqka. Okej, po e Luna, surpriza, ka me qenë stil i oti, kështu ma shumë kados ma ta po? Ja, ma shumë kados ma. Ma shumë kados ma, vera ta shteli pa? Populore. Populore. Po, cilat, përveç në gjatë kohës kërë përbisedonim para se me njësë emisione, e përmendëm që te ki edhe një tjetër pasion, edhe një tjetër dëshirë për të ardhme. Po, kam qëfë më bo një infermier ose doktor. Pse? Qka e lidhë muziken me doktore? Se dy dëshira, krejtës është kundërta, ndryshme. Kundërta dhe janë shumë të fështira, po unë kam dëshiren edhe kam që gjithë ka profesionë se kanë shumë punë. Edhe do të shumë punë edhe... E të së bretan me punu, heqa? Mirë shumë, shpresoj që qështu ka me të mejtë vullneti edhe kur tritësh, se tani kur bosh pak sona ka njerë pritojna. Po që gjithësë. Sa... Sigurisht për me shku edhe me u bo mjek duhet edhe me mësu shumë edhe krejto, sa për ja del që me arrit me mësu shumë gjatë kësaj kohë? Arriti shumë edhe tash edhe pëshimi kam edhe një gollin ma pak, tash edhe pëshimi edhe tash me muzik jam edhe një radio, jam se tregoj Barcolita kështë sen, sa që me kanë lo emrin edhe plak i Radio Lyres. A po? Edhe Radio Lyra është rodje që unë jam aty si moderator, edhe moderatori shuk jam Viktori, Viktor Prenaj, që përshëndes shumë. Po, shoqënia, qysh e kam prit shok të tu për shambull, ose shoqët e klasës, a kam pas do njëherë dështirë që më armët në dëgju, me naj... Po, edhe nërë të muzikës, ko sënt, edhe tani qatu edhe në zonë që atë më kam pas, e di miro sëntit, të poni, të më kam pona për rritë sociale, nuk më pas komente negative asë njëherë. Po, a Luna di shka tjetër me sëndë? E përmende që përveç muzikës populore dhe kësoj të dosmave, mund është me lujtë edhe instrumentalet të tjera, për shambull? Naj balad. Naj balad, po. Qëka për Luna që tash, për shambull? Për shambull, Piraki. Hajde.
bravo. E do një kong patriotike, kështu që... Qka kena qef na? Gjamadoni via via është. A e luna dhe gjamadoni via via, hajde. Olon, për një me, një djallë shumë i ri, po me shumë talent, dhe kjo është shumë e mirë. Qysh ka me kohën kjo verë? Ka me pas shumë dosma, keni me pas shumë angazhime? Shumë. Kur fillon, ndoshta ma saksish me pas ma shumë dota? Po, ka fillimi gushti që atëherë, shumë. Gushti është kështu ma i flakta, ma shumë dota. Mirë shumë, a je gati ti për një sezon? Po, kam edhe ma heret, po gushti ko shumë. Po, po, këto që jenë ndoshta ma trala, janë ma okej. So arrin me i menagju këtë pjesën që ka njëherë kërë mënët me trollë gjithë do natë me kanë dasma. Se i ri pak, plus dasma zëzgjasin pak e gja shumë. Bo, bo, ka njëherë, ka një ditë, ka njëherë kem vish natën, nuk kem ditën, e përden ditën për shaj, e ta një natën duhet me shku. Ka njëherë kem edhe ditën edhe natën, nuk... Aulian, hajtë të regom qysh është me bashkëpunu me familjarë tu, e ki babin edhe gjagjin kraqë, the. A shthira është letë, se kur i ki familjarë ka njerë dhe din me qenë ma kritikuzë në base, o për të mirë gjdoherë. Po, bo, di edhe që edhe me të panë edhe me sindë, me komuniku, di me ta edhe janë të kuptu shumë. Pra është shumë letë. Po. A keni ndo njëherë këse mos marrë veshje, po thëmë? E, jo. Zëndodhas njëherë, a? Jo. Puna është punë, shpejene në shpe. Okej. Mirë shumë, pra, kjo është shumë e mirë që kërë arrinë me menagju këto, edhe me qenë i pjeku në këtë aspekt në këtë moshë ka që tre. Këllat janë planet e tua për të ardhëmën, Aulian? Për të ardhëmën ti me... Alloj... Muzika, mjekësia... Mjekësia, qëtu. Ki me vazhdu edhe me këndua, po? A ki probleme këndu live? Së tash sigurisht veca ke njës mundesh me pas pak për ata. Sepse veca ke njës me këndu edhe me praktiku vetën edhe anët pjesë. Në të ardhën me ndonë me u bo edhe këngëtar përveç instrumentalist? Po. Pra, gjitha me i pas, mu bu një grup kështu i kompletu ma. Kur kërkohet me knu, kur kërkohet me lujt instrumentale? Po, edhe tash, edhe me 22 qërshur, im ka edhe në Shqipni. Jam ka me një festival jahona shqiptore. Po, edhe që shkaj? Shumë mirë me instrument. Jam shku, instrument me të parë, edhe konzove një në tretë. A po, që shtë preta në Shqipni? Shumë mirë edhe... shumë doshën edhe ato jam shpërlu me një certifikat edhe një mirë njëja. Po, pra vendin e tretë, po besojnë në mes shumë garuzve që është shumë sukses për ty. Që shundive, kër e thanë në emrin Aulione? Aulione, shumë mirë. Shumë mirë. Kjo ka që një arritje, sigurisht, për ty edhe tjep motiv që ti me vazhdu edhe mos më nalë festivalet e tila. Pra ti kras, dasmave dhe krejt to, dënë me sfidu vetën edhe në përgara, në përfestivale, nuk e ki eqë problema? Jo, edhe kom me vazhdu edhe në përfesta shkullore. Po, këto valet tradicionali shqiptare që janë, a, i edhe vazhdu si mira? Po. Mëra u lënë të këke i kompletum këtë pjesën e artit. Që kjo është shumë e mirë, kur din me i bo krejt edhe sigurisht që tani nuk e ki probleme dhe të ndimoj njëna tjetra për me u rritë në njërën aspekt.
Krejt në fond, a e mbyllim edhe me një instrumentale dhe ju thojmë shikuzve që me ndjeka Ulioni në rrjete sociale, edhe me pa talentin e ti, edhe pse jo, me ftu në përdosma, në përahengje, me regulu edhe atmosferën, përveç muzikës edhe kur të shohim këtë energji pozitive të Ulionit, sigurisht që është edhe ma mirë. Hajde, mbyllim edhe me diçka. Shumë faleminderit, Aulion, kënaqësi shumë që të po ata në studio dhe që ndaj